temi disa firë nga Franca. Të ndëruarin inxhinier Zef Prinshi, profesor doktor Alen Gjëtë dhe doktorant Idris Hasa, të shëqëron nga miqtë e tyre, businessmen nga Kosova, Agim Dede dhe Tom Tnish. Fillimisht po bëj një prezantim shumë të shkurtër, pasi do flasim dhe vetë më gjithësisht, po ja fillojmë me profesor doktor Alen Gjëtë, personalitet i botës akademike në Universitetin e Filonit, në jug të Francës, ligjërues në të drejtën e konkurrencës, në të drejtën komunitare, të drejtën e ofertave europiane dhe ekonomisë politike. Udhëheqës i institucionit të patundshmërisë. Ka kryer studimet në fushën e ekonomisë politike të së drejtës, është ligjërues në disa universitete të Francës dhe të disa shteteve të tjera të Evropës. Është inxhinier i teknologjisë ushqimore, specializuar në Universitetin e Exit për teknologjinë dhe higjienën dhe cilësinë e mishit. Ka punuar në laboratorin e rënë të Marsejës për mbrojtjen e konsumatorit, aktualisht menaxher i një supermarketi privat në qytetin e Marsejës. Doktorant Idris Hasa, me origjinë nga Deçani Trebës së Kosovës, ka studiuar në Universitetin e Prishtinës për shkenca politike. Studimin pas universitetit i ka realizuar në Universitetin e Toulouse-it për gjeopolitikë dhe marrëdhënie ndërkombëtare. Vazhdon doktoraturën në Institutin e Studimeve Politike të Provincës për Marrëdhënie Ndërkombëtare. Punon pranë Qendrës Shkëlqimore Shkencore në Universitetin e Provancës. Ka ligjëruar në Universitetin për Lëndën e Marrëdhënieve Ndërkombëtare. Këtë e të rëmiqë të ndërruar, cilin i kemi sot pranë kamës të rëmë pedagogike, Fakultetin e Shkencave të Mjekësisë, Fakultetin e Shkencave të Inxhinierisë, Fakultetin e Arkitekturës. Pra numërën dhe për 6.000 student, një staf akademik prej 250 pedagogësh, ku në rekrutimin e tyre është patur parasysh student të shkëqyre që kanë nëruar studimet në përëndim, dhe disa tjetër stafet akademik është nga profesorë shqiptarët brenda dhe jashtë kufive. Një kohësisht ka vendosur marrëdhënie të ngushtë bashkëpunimi me Universitetin e Edenes në Trakë, pra Universitetin e Trakës, mendoj, ku ne zhvillojm praktikat e Fakultetit të Shkencave të Mjekësore. Ashtu si kurse kemi vendosur marrëdhënie bashkëpunimi me Universitetin e Zagrebit, me Fakultetin e Shkencave të Edukimit në Kroaci. Njëkohësisht jemi në vendosje marrëdhënies dhe bashkëpunime me shumë universitete të tjera europiane, të cilat rezultati i bashkëpunimit akademik dhe shkencor dhe në fusha të ndryshme, mendojmë që do ta ndisim universitetin tonë në vitin e ardhshëm të dy tre universitetet më të mira të Shqipërisë. Kërë e UPI, më ka njoftu më vendem të mrekullueshëm. Et depuis, je souhaite réellement créer des liens. Avec l'université Sud Toulon-Bard et l'université de Vitrina. J'ai été très agréablement surpris. Kam qenë i surprizuar, i befasuar de la qualité des conditions de travail ici, nga kualiteti dhe kushtet e punës këtu, et du potentiel dhe nga potenciali de développement i zhvillimit développement universitaire zhvillimit universitar et de recherche dhe kërkimeve avec une université française et européenne. Je suis et à l'éducation. Nous souhaitons mettre en place une véritable coopération entre l'université de Vitrina et l'université Sud Toulon-Var.
në mes universitetit Vitrina dhe universitetit Tulloni. Nous avons une véritable politique internationale et de coopération avec tous les pays de la Méditerranée. Et dans ce cadre-là, nous accueillons des étudiants de nombreuses nationalités. Dans cette perspective, nous avons déjà accueilli des étudiants albanais et la réussite a été totale. Vous avez une chance extraordinaire. Vous arrivez facilement à parler plusieurs langues. Vu l'expérience que nous avons, les étudiants albanais réussissent très rapidement, très doués dans les langues. C'est impressionnant. Bravo. Je m'intéresse à la faculté de sciences politiques. Je suis un groupe pédagogue bashkë drejtues. Ta vizitoj universitetin tuaj të nderuar. Dhe njëkohësisht të shohim mundësinë e bashkëpunimit, sidomos për tekste të profesorëve të nderuar francez, sidomos në fushën e shkencave politike, të komunikimit dhe të marrëdhënieve ndërkombëtare. Të cilat mund t'i përsek në vetë dhe mund t'ja vëm në dispozicion në studentët të universitetit tonë. Dhe kjo do t'ishtë ure e parë dhe më mirë e bashkëpunimit nërmjet fakultetit për shkencë politike dhe universitetit tonë. Dhe kjo do ishte më interes në ndiqi për gjitha fakultetet. Moi j'avoue que j'ai un domaine que j'aimerais développer avec vous au-delà des sciences politiques. Un domaine, c'est le domaine du droit de la concurrence européen. Et le droit des contrats, droit de la distribution, et évidemment, on peut organiser des manifestations ou des colloques ou faire des séminaires sur les problématiques qui peuvent être diverses et variées. Voilà. Edhe një e masterit, një pjesë vazhdojnë në doktoraturën, ku një ndër kërkesat e ligjit është që duhet realizojnë botime në revista, në revista tuaj. Dhe mund të ishte mundur që një pjesë e stafit që kanë këtë kërkesa në kualifikimin shkencor, ti realizim botimet të tyre pra në revistës shkencore të universitetit tuaj, ashtu si kurse edhe ne kemi revistën tonë shkencore dhe do të ishim të mirëpritura gjitha shkrimet e stafit akademik të universitetit Tulon. Merci beaucoup, merci infiniment. Oui, c'est possible de pouvoir procéder à
Tout à fait possible. Kushkane e ne përndarjen e eksperiencës me ne dhe përgatitshmërinë për bashkëpunimin të të mirëshme. Shpresoj që gjithçka që u tha këtu të bëhet realitet në vitin akademik 2012-2013. Si.